respetuoso del difunto. Grado diplomatiche non con tempo politiche, allo due tempi vetto professionale, dove passo prima con fissura di azzore, le fianciare del regime di Sella, le precedenti diplomatiche Sahel, le sciogli che avrete Jan Lux e te provor. Matje, ci scandono di calore dhe Sahel në sciogli dhe ministra. Ne kemi tashme një grup diplomatës në karierë që kanë dëshmuar integritet e profesionalizëm. Ne dhe shpërzojmë pozitivisht në të mirë të vendit dhe ka asyre të kryon një stres të re, diplomatës të formuar dhe të gatshëm të bëjnë më të mirën për vendin. Politika nuk ka që të dëry. Diplomacia shqiptare të shtoi përpjekjet në funksion detyrave të reja që shtron rendi i ri ndërkombëtar dhe përshtatja me të. Në këtë drejtim, diplomacia shqiptare ashtu si kurse deri më sot, do të vazhdoj të intensifikoj përpjekjet në drejtim të transparencës, shtimit kontakteve, bashkëpunimit dhe drejtës ndërkombëtare. Gjithashtu kërkohet që diplomacia të pasurohet por erë më shumë, me të ashtu quajturit elemente ekspertizës teknike. Ministria e Punëve të Jashtme, edhe në angazhimin për reformën në shërbimin diplomatik, duhet shtoj përpjekjet që puna e aktorëve diplomacisë tradicional të mbështetet nga specialistë të formuar në fushën e drejtës ndërkombëtare, akademik, gazetar, në punës me përvojën politikën e jashtme, ekonomisë dhe financiare. Kjo edhe në kuadër të forcimit të komponentit të diplomacisë ekonomike. Pra në rrafë parë, një nga detyrat e MPJ-s është ashorullin dhe diplomatit jo thjesht si kuadër në kuadrin e një nëpusit të Ministrisë Punëve të Jashtme, por në kontekst bashkohor në diplomatik kombëtar me vendet e tjera europiane. Diplomacia jonë duhet të bëjë më shumë përpjekje të kualifikuara për të kontribuar edhe në drejtim ndryshimit disa stereotipeve dhe imazhit të vendit që në shumicën e rasteve është i keq perceptuar nga opinioni në përgjigje të sfidave dinamikës së zhvillimeve në vend. Se dialogu i qytetërimeve nuk është dialogu ndërfetar. Dialogu ndërfetar është vetëm një aspekt i dialogut të qytetërimeve. Pra, ne shpesh e reduktojmë këtë gjë edhe në gjuhën diplomatike, po edhe në gjuhën shtypit e të medias, sikur është vetëm dialogu ndërfetar, jo është shumë më tepër. Për këtë qëllim, një strategji gjithëpërfshirëse, sepse këto gjitha drejtimet që parashikohen në dialogun e qytetërimeve, në aleancën e qytetërimeve, janë rinia, janë mediat, janë emigracioni e tjerë. Pra duhet patjetër Ministria e Arsimit të jetë aktive në aleancën e qytetërimeve. Në qoftë se vërtet këtu nuk përfshihen gjitha dhe ky është qëllimi i koordinatorit kombëtar që të harmonizojë, të krijojë një lloj koherence të gjitha këtyre institucioneve. Gjë që nuk bëhet, unë nuk kam arritur me gjithë ndikimin tim personal edhe shumë për njohjet personale, duhet të them, me ministrat suksesiv, nuk kam arritur të vë shumë në punë.